Mirëmbrëma shikues të nderuar, jeni duke ndjekur kështu magazinën informative të mbrëmjes A23-shin. Ndërsa në vazhdim vazhdojmë me disa nga titujt kryesor të ditës së sotme. Sot janë bërë 2 vjet prej kur Albin Kurti është bërë kryeministër i Kosovës. Mirë po me qeverisin e tij nuk po pajtohet as si opozita. Me deputetin e Lidhjes Demokratike të Kosovës, Driton Selmanaj, do diskutojnë për këto 2 vjet të qeverisjes Kurti, qëndrimet e LDK-s për dialogun, e po ashtu edhe për asociacionin e komunave me shumicë serbe. Nesër nga ora 16, studentët do të marshojnë kundër asociacionit të komunave me shumicë serbe. Për organizimin e këtij marshi, në studio do të bisedojmë me Alb Lala, nën kryetare e Parlamentit Studentor, si dhe Getuar Sylaj, koordinator i SKV-s. Gjatë këtij edicioni informativ, në prag të 15 vjetorit të pavarësisë së Kosovës, do të mund të ndiqni intervistën ekskluzive me ish kolonelin e forcave ajrore amerikane, Jeff Fisher, tash i angazhuar si ekspert për siguri në media ndërkombëtare. Fisher ka folë për bombardimet e vitit 99, për angazhimet e tij si atashe në ambasadën amerikane, por edhe ka komentuar zhvillimet e tanishme politike. Zgjedhjet e 14 shkurtit të 2 viteve më parë nxorën vetëvendosjen fituese të zgjedhjeve si partia e vetme politike që kishte marrë mbi 50% të votave. Për 2 vjet më pas, besimi ndaj qeverisë Kurti është zbehur. 2 vjet më parë, në zgjedhjet e 14 shkurtit, për herë të parë një parti politike, e vetme, mori mbështetjen e mbi 50% të qytetarëve. Ky rezultat bëri që lëvizja vetëvendosje ta krijonte e vetme kabinetin qeveritar. Por dashuria që qytetarët ia dhanë Kurtit në 14 shkurtin e 2 viteve më parë është zbehur. Premtime ka pasur që mi kanë gëzuar krejt. Pa thonë premtime të hatashme. Amo, pak e më shkënjë. Derisa disa vazhdojnë të kenë mendim të njëjtë. Kurti ka bon gjithat mira, pa i s'munët me njëherë. Shumë mirë, shumë të jena të knaqër. Por që tashmë ka ullje të besimit ndaj qeverisë Kurti, e thonë edhe njohësit politik. Kjo parti ka ardhur me premtime të mëdha që qytetarët i kanë besu, por gjatë kësaj pjese të mandatit nuk është që ka pas ndonjë ndryshim të madh. Ka ardhur me kartën e luftimit korrupsionit, nepotizmit, të ndaljes së punësimeve partijake, po e shohim që lëvizja vetëvendosje ka punësu kryesisht njerëz të partisë saj, po edhe familjar në për shumë poste. Mirë po, derisa po vlerësohet se kishte progres në hartimin e ligjeve, qeveria udhëhequr nga lëvizja vetëvendosje ka ngecur në aspektet e tjera. Në aspektin ekonomik, për shembull, kemi pasur mos bërjen e asaj bankës kombëtare, fondit sovran, banesave për të rinjët që cilët martohen edhe janë, kërkojnë një banim të ri, dhe shumë probleme të tjera në aspektin e dialogut politik, ende Kosova nuk ka arrit një konsenzus. Në bazë të rezultateve të KQZ-s, lëvizja vetëvendosje kishte 50,28% të votave në zgjedhjet e vitit 2021. Ashtu si që thamë, me mua në studio tash është deputeti i Lidhjes Demokratike të Kosovës, Driton Selmanaj. Përshëndetje, faleminderit shumë që keni pranuar ftesën, të jeni në këto orë të vona, tashmë në këtë edicion informativ. Faleminderit juve, është kënaqësi të jem në studiot e juaja, si gjithmonë. Me që sot është 14 shkurti edhe në 2 vite më parë është bërë kryeministër Albin Kurti, ndërkohë jo jeni edhe partia e dytë opozitare me madhja në vend. Se i keni parë qeverisjen e Kurti D, të them? Në fakt, qeveria Kurti akoma si ka bërë 2 vjetë, sepse sot 2 vjetë janë majtë zgjedhje. Dikun sa më di, unë 20 marsi ka qenë dita kur është konstitu qeveria. Tani, nëse nisemi nga premisa se si ka ardhur kjo qeveri me moton qeveria shpresës, qeveria e ndryshimit, qeveria e reformave të mëdha në këtë vend, unë mendoj që nga një qeveri e shpresës, kjo është shndru në një qeveri të mbytjes shpresës, definitivisht. Konsideroj që është një qeveri ose një qeverisje e stagnimit, një qeveri pa plan, një qeveri pa ide, pa koncepte,
pa platformë politike dhe gjitha sfera tjera, ekonomike, kulturore, sociale, dhe më është qeveri pa dije, është qeveri pa kapacitete, është qeveri fatkeqësisht e mjerimit, sepse nëse dikur në të kalumë ne kemi folë për ikje të mëdha të njerëzve nga Kosova, e që vërtet kanë qenë, dhe kanë qenë për shqetësim gjithmonë, sepse në Kosovë kemi mendu që po ndërtojmë një vend ku njerëz mund të ndërtojnë perspektivat e tyre për një jetë më të mirë, vetëm vitin e fundit, dhonat janë, statistikat që i marrim nga ambasadat janë ma tepër se shqetësuese, mbi 80.000 njerëz kanë lëshuar Kosovën. Dhe tash po flasim nuk po ikin njerëz vetëm nga mungesa e perspektivës një vendi pune, ose mungesa e mundësive që për shkak që s'kanë kualifikim, ata s'kanë ku ta gjejnë veten, po tash nga Kosova po na ikin edhe njerëz të kualifikuar, po na ikin edhe mjekët, po na ikin edhe juristat e mirë, po na ikin inxhinierat e mirë, po na ikin arkitektë e mirë. Dhe kjo është, menoj, ky indikator është treguesi më i madh dhe më i qartë se çka ka sjellë kjo qeveri dhe kjo logjikë qeverise. Të them drejtën, edhe pse ne si parti politike opozitare kemi a priori opozita ka qasje pak më kundërshtuese, kuptimin e saj një gare politike po jo destruktive, por absolutisht konstruktive. Megjithatë kemi pas një pritje, kemi thonë ndoshta janë djemtërie, vajza të reja, kanë ndoshta energji, spaku në aspekte narrativ ose deklarativ që bënin në opinion, sikur krijonin përshtypjen, ndoshta mund bëjnë diçka të mirë që ne s'kemi ditë ta bëjmë. Por përkundrazi, unë mendoj që qeveri ma të padijshme Kosova s'ka pas në 20 vjet e fundit. A mendoni që patëm edhe më parë një storje të përgatitur nga gazetarët e Diskut Informativ dhe thanë që disa prej analistëve kanë komentuar këtë pjesën se nëse Kosova mund të shkojnë në zgjedhje, vetëvendosje si parti nuk do t'i ketë numrat e njëjtë, që ka pas 2 vite më parë. Ju si opozita, mendoni që ju e thatë që kur Kurti ka premtuar në opinion, ka thënë që është një qeveri e shpresës dhe po del krejt e kundërta, po citoj fjalët e juaj. A mendoni që është zbe ndoshta edhe në popularitet qeveria Kurti dhe ndoshta e bën ndonjë lëvizje pastaj për parti tjera që tashmë kanë qenë për vitet të tona në pushtet? Unë kjo them drejtën, po provoj ka një hertin të ndëgjoj edhe disa njerëz cilët në studio televizive gravitojnë me petkun e vetëvendosjes. Ose janë, them, militant, ose janë verbërisht besojnë në vetëvendosje. Po provoj të ndëgjoj ata, edhe të kuptoj nga ta, nëse ata arrin ta gjejnë një punë të mirë që ka bërë kjo qeveri. Dhe unë tash po e shoh, ata s'kan argumente, domethënë edhe ata njerëz që verbërisht i kanë besuar zotit Kurti dhe lëvizje vetëvendosje, ata nuk kanë asnjë punë të mirë. Përpos që thonë, po nuk ka pas afera korruptive. A është e mjaftueshme kjo që në Kosovë thuhet që po një qeveri është e mirë se s'ka afera korruptive, po qeveria para kësaj s'ka pas asnjë aferë korruptive. U kam qenë unë pjesë e saj. Nuk është standard në Kosovë mungesa e aferave korruptive. Përkundër që unë mendoj që ka afera korruptive mbrana kësaj qeverie, sepse unë mendoj edhe nepotizmi është element shumë i madh i korrupsionit. Sepse nuk ka ndërmarrje publike në Kosovë që ose nuk është kapi lëvizjeve vetëvendosje, ose nuk është në proces të kapjes nga lëvizja vetëvendosje. Dhe tash kur e shefti këtë proces dhe këtë pasqyrë të përgjithshme thu këta dhe këtë standard që po provojnë me thonë që ne e kemi ngrit, absolutisht nuk kanë hise fare në te. Nga ana tjetër, si mund të ketë korrupsion në aspektin financiar kur ti i ndalë gjitha punë publike në këtë vend. Asnjë projekt vetëm për 2 vjet në Kosovë. Vetëm një projekt, le të ma thot dikush, drejton, jo be kjo ka ndodhur, është ndërtu kjo, është bë ky projekt, kjo rrugë, kjo shkollë, kjo qerdhe, asgjë, domethënë është bllokuar jeta në Kosovë. Kemi një stagnim total të bizneseve dhe të jetës ekonomike në Kosovë, ndërkohë kemi një qasje për fatin e keq, vazhdon të jetë akoma populiste, e cilët ta po mendojnë që akoma njerëzit mund t'i besojnë në narrativa të tilla demagogjike, pa asnjë përmbajtje. Unë mendoj që njerëzit në Kosovë janë të nivelit emancipuesa që din ta bëjnë dallimin. Unë e kam kuptuar ndoshta deri dikun votën e qytetarëve në para një viti, kuptimin e asaj që ndoshta ka pas një
them një indinjat për mënyrën se si është qeverisë në Kosovë, përkundër që unë kam thonë që LDK ka marrë një rezultat të pamerituar, sepse nuk kemi qenë ne pjesë e gjitha atyre të bëmave të këqija që Kosovas ju kanë vesh që janë bërë për 20 vite. Na kanë futur me një thes me gjithë tjerë që unë menoj që LDK nuk e ka pas vënë aty. Po megjithatë është arritur ai narrativ. Po unë menoj që njerëzit tani në Kosovë po e shohin që me një qeveri të tillë, me një logjik të tillë qeverisë, për një komunë do të ishte dëm i madh. Për komunën më të vogël në Kosovë, nëse kjo logjik e Albin Kurti dhe qeverisës Kurti bartët të komuna më e vogël në Kosovë, është e dëmshme për atë komunë. Mos flasim për nivelin e shtetit. Në secilin sektor të jetës publike në Kosovë, dash merr shëndetësinë, dash merr arsimin, dash merr ekonominë, që është katrahore vërtet, diplomacinë, që s'kemi fare diplomaci thuajse. Ministri e jashtme gati nuk ekziston fare në Kosovë. Në çfarë drejtësinë po ashtu, një përpjekje për reforme që në fakt më tepër po del deformimi i sistemit të ekzistues aktual në Kosovë. Domthonë, secilin sektor që ti e prek, sy mbyllazi, vendosje me një tavolinë, secilin ministri, thuaj drejton kapin njërin nga ministrit. Gjeje vesh një punë të mirë që është bërë nga to, për veti kam shumë vështirë ta gjej. Ose jam shumë i gatshëm që për secilin ministri më pas ti them spaku 10 gjëra negative që janë bërë e që nuk kanë pas as nevojë të bën, as nuk ishte dashur të bën. Unë mendoj që kjo ka më reflektuar, normalisht ka më reflektuar. Njerëzit të Kosovë mendoj që kanë mrinë në nivel të emancipimit politik dhe demokratik për të ndëshkuar ata që nuk punojnë dhe për të vlerësuar ata që punojnë. Unë mendoj që është koha që njerëzit të bëjnë në rivlerësim të krejt këtij 20 vjeçi në Kosovë ose 23 vjeçi në Kosovë, por me racionalitet gjërave, jo me eufori, jo me entuziazëm të pakuptim, por me një qetësi. Dhe unë mendoj që nëse analizohen gjanat me qetësi, siç thot populli, le datë shapi për sheqerit. Është shumë lehtë për ti nda kush është i mirë dhe kush është i keq në këtë vend. Ndërkohë, dje është mbajtur edhe seanca plenare ku kryeministri Albin Kurti raportoi për procesin e dialogut për këta muaj, për këto vite, në fakt, që ka qenë në bisedime me presidentin Aleksandar Vučić dhe pati kritika nga opozita dhe sidomos nga kryetari i partisë suaj, Zoze Abdigjiko. A mendoni që kryeministri ka qenë i qartë në sqarimet që i ka dhënë Karshijuve dhe pse e quani vazhdimisht jo transparent kur ai ndërkohë tha që asnjëherë nuk më kanë ftuar sepse gjithmonë do të isha i gatshëm të përgjigjem para deputetëve? Unë ka 10 vite, ose dhe më shumë se 10 vite, 13 vite, që kam qenë pjesë aktive e Kuvendit Kosovës, por nga cilësit ndryshme. Një periudhë gjatë, nga viti 2010, kam qenë në Kuvend në cilësinë e një aktivisti shoqërisë civile, cilin kam përcjell nga afër Kuvendin e Kosovës. Nga viti 2017 jam pjesë aktive edhe cilësinë e deputetit, por edhe në cilësitë e antarit qeverisë. Qeveri ma jo transparente në këtë temë, s'ka pas asnjëherë Kosova. Asnjëherë vetëm nuk ka pas Kosova një qeveri krejtësisht mbyllur për procesin e dialogut. Është hera parë që ka ndodhur dje në Kuvendin e Kosovës që të vjen kryeministri dhe të na thotë diçka. Është çështje tjetër që ato çka ka thënë ai, shpeshherë nuk e besonim nëse po del nga fjala e këtij personi apo jo. Është e vërtetë që çka e thonë ky person, sepse tërë jeta e tij politike, veprimtaria e tij politike është përplot me kundërthënie dhe përplot me paradokse dhe që tash normalisht kur e ndëgjon thosh, "Mora, është ky person që 10 vjet ja ka humbë Kosovës me asociacionin, me demarkacionin, me reciprocitetin, e me disa tema tilla dhe tash me kaq lehtësi vjen aty në Kuvend Kosovës dhe thotë po i erdhën situatë ku ndërkombëtarët po më thojnë miqton e merr ose le. Është problem serioz kjo. Çush e punën ti që miqtan të Kosovës që kanë hisën në themelimin e këtij shtetit Kosovës, ndërtimin e vet, konsolidimin, me të ardhur situatë më thon o ti zotin jo merr o le. Kjo formë e komunikimit tregon diçka tjetër. Dhe çka është ajo? Tregon që Albin Kurti ka gabu shumë rënë që nga fillimi se si ju ka qasë kësaj problematike. Nuk e ka pas as në prioritet. E para duke vendosur një çështje triviale që dikur i doli që është çështja kryesore, që i bjen ky ka qenë i padijshëm edhe në përcaktimin e prioriteteve, sepse kushdo që ka harruar në Kosovë do ta rikujtojmë, 2-3 qeveri janë rrëzof për shkak të dialogut, ose dialogu ka qenë njëra për arsye kryesore. Nuk është proces i lehtë, është proces shumë kompleks. Dhe çfarë ka bërë ky? E para unë mendoj që çësja me ndërkombëtarë dhe me miqtanë, sidomos me SHBA-t, i ka pas jashtëzakonisht të këqija.
jashtëzakonisht këqija. Duke u nisë nga narrativa për shtëpia verdh, shtëpia kuqe, duke mos respektu ose duke e nënvlerësu tërësisht marrëveshjen e Washingtonit, marrëveshje e cila na sillte Kosovës, i sillte gaz, Kosovës i sillte infrastrukturë, i sillte para në drejtim, i sillte fizibilitet të ekurudhës, ndërkohë sot jemi detyru, Kuvendi i Kosovës ka marrë një vendim që qytetarët e Kosovës 1 milioner të ndajnë nga takset e tyre për të pagu fizibilitetin, ndërkohë ne kemi pas që t'i marrim nga ta. Dhe shumë të mira që kanë ardhur së rezultat i asaj marrëveshje, ky i ka anullu, them, ose them, i ka injoru. Nga ana tjetër, e ka simplifiku, ose ka thjeshtu. Rolin e Amerikës, thushti që Amerika është një person i vetëm, fillimisht duke thy një person si Zoti Grenell që ka qenë, duke thënë që ai është personi, është e keqja që i ka ndodhur këtij vendi sepse ai ka dëmtu Kosovën, po tash nuk po i pëlqen as Zoti Escobar, nuk po i pëlqen as ambasadori Chris Hill në Beograd, nuk po i pëlqen as Zoti Shollet, s'po i pëlqen as Zoti Blinken. Kush i pëlqen këtij? Ose çfarë Amerike duhet të jetë që Albin Kurti të jetë i kënaqur, që i bjen? Nuk është Amerika i keqe. I keq është ky. Qasja e tij është e keqe. Logjika e tij është e keqe. Nuk mundesh me mikun tan, me alatin tan strategjik, që të ka themelu, të ka kriju, të cilësh këto. Dhe mos harrojmë tani një argument. Me një revistë, me një intervista, kur u pyet për targa, për këto, tha, u dash me shty vendimin. Pse tha, pa ambasadori në Kosovë, tha, kish pas informata ma shumë se unë, edhe më tha që situata është merre me men dhe ku vjen. Po përpara në Kosovë, qeveri tona, me e powerar, kanë bisedu me ambasadorin Amerikan si një person mik. Çdo çështje kanë trajtu. Nuk kanë prit momentin e fundit me kuptu për seriozitetin e çështjes, po seriozitetin e çështjes e kanë pas të bashkëkuptuar në rrugtimin e përbashkët, sepse kjo Kosovë sot është rezultati i ecjes tonë të përbashkët. Elementi tjetër që unë menoj përpos narrativës shumë të keqe dhe dëmshme që ka pas me mikun tonë, latin tonë strategjik Amerikan, është komplet platformën politike si ka negociu Kosova, sidomos qeveria paraprake, ku njohje në reciproke ka pas në qendër të bisedimeve, ky e ka transformu dhe ka rrit alshoj nivelin teknik të bisedimeve. Nga njohja reciproke, e ka pru me fol për stikjersa në targa, e ka pru për me fol për elektroseverin në veri, e ka pru për me fol për dosit të UÇK-s, e ka pru për me fol për dezintegrimin e plot të veriut Kosovës, ku s'ka më sot suverenitet. E ju mendoni që pastaj plani franko-gjerman që është bo për shkak të që Zoti Kurti i ka ullë dhe me tha nivelin e bisedimeve, sepse tash, si pas planit franko-gjerman, dhe me thonë, nisim bisedimet, marrëveshjet, bët një marrëveshje finale, por jo me njohje të ndërcjellë, por të dy shtetet marrin diçka. Si është e mundur që po këta aleat, SBA, Franca, Gjermania, sidomos, në qeverinë paraprake, janë dakordu me neve, mbi disa parime që ne të hymë dialogut, e që njëna për parime themelore ka që njohja reciproke. Nuk ka marrëveshje tjetër pa njohja reciproke. Marrëveshja duhet jetë frymën kushtetuese, duhet jetë ligjërisht obligueshme, unitariteti i shtetit nuk duhet preket, dhe njohja reciproke duhet jetë boshti i saj. Si u bë sot që të njëjtit aleat me qeverinë e Kosovës, tash me një qeveri tjetër, me një person tjetër, po me një qeveri të Kosovës, të na ofrojë një dokument ku as që përmendet njohja reciproke. Do të thonë tashmë kemi propozim për një zgjidhje të ndërmjeme, e që mund të jetë një fazë kalimtare që ndoshta 10 vjet ne të hyjmë procesit të negociata me Serbinë. Dhe kjo është e keqe më për Kosovën. LDK-ja menon kështu, që zgjidhja duhet të jetë përfundimtare. Me këtë marrëveshje ne duhet ta mbyllim procesin me Serbinë. Duhet ta njohim njëra tjetrën dhe duhet të ecim tjetër. Duhet të ecim tutje. Tani, nëse ne kemi një kryeministër i cili për marrëveshjen e Washingtonit kritikat më të mëdha i ka pas, pse aty mungon njohja reciproke dhe tash na sjell neve pikërisht një marrëveshje e cilën nuk ekziston njohja reciproke. E ka kritikuar, e ka kallë Kosovën për asociacionin. E që këta me shumë dashuni, thojnë Zajednic, nuk e di pse ka që me dashuni, thojnë në gjuhën serbe dhe nuk e thojnë asociacion. Ajo është asociacion, nuk është gjuhë tjetër. Albin Kurtit dhe Lviz vetëvendose i pëlqen kja. Dhe madje s'fund mjën po e shë që më tepër po e shë në për studio televizive në gjuhën serbe duke dhënë intervista se në gjuhën shqipe.
Nuk e di ka është që kjo dashuni për këtë gjuhë dhe për këtë qasje. Madje edhe për rasin e kur e glorifikoj figurën e zotit Ivanović, kriminalit Ivanović, i cili është gjyku dhe është akuzu dhe është vërtetuar në Kosovë për vrasje, ky e glorifikon e bën hero në gjuhën serbe dhe e flet aq rrjedhshëm, ka njerë duket që flet më mirë se gjuhën shqipe. Problemi është këtu që kur ti sillesh jo seriozisht me partnerët, kur ti bën gjimnastikë, fiskultura të tilla politike të pakuptimta, ti më je pa besë për partnerët. Ti më nuk je partner serioz për ta. Dhe më pas, kur nuk je partner serioz për ta, futesh më pas në aventura edhe me zgjidhje të ndërmjeme, edhe me zgjidhje të përkohshme, edhe me ide dhe platforma kanë krejtësisht pa qarta, por si duket ky është fati jonë, sepse ka vendos ky popull që të vendos një person eksperimental edhe në krye të shtetit. Zoti Selman, ajo vetë përmendet që qëndrimet e zoti Kurti i ka ndryshuar, por e thatë edhe vetë që disa qeveri kanë ra pikrisht për dialogun, ajo është shaun kur kryeministër ka qenë Ramush Haradinaj për taksën 100% që nuk i ka dëgju ndërkombëtarët në atë kohë. A mendon edhe ju, pastaj keni bërë një farë presioni ndaj qeverisë që duhet të jetë në një linjë me ndërkombëtarët, duhet të dëgjohen ndërkombëtarët për shkak që interesat e Kosovës gjithmonë kanë qenë ngushtë me që ndërkombëtar. A mendoni që duhet më arë në një pikë pozita dhe opozita në këtë qast, kur janë bërë 23 vjetë pas luftës, 24 tashmë, që ndoshta të bashkohen edhe të bojnë njohjen marrëveshjen, të pranojnë, edhe të nisë një jetë e re mes dy shteteve, pa konflikte më, ose pa çështje të hapura mes shteteve. Sepse tashmë zoti Haradinaj e lëshoi një farë deklarate në kuvent që tha Kurti i ka të trashëguara edhe nuk do të gjithë fajin mjalon Kurtit për pranimin e marrëveshjes. Me të thënë të drejtën, kur zoti Haradinaj foli në kuvent Kosovës, mu kthy koha demarkacionit. Nëse mbani mend. U kallë Kosova, protesta të dhunshme, sulme të pakuptimta, sulme të institucioneve, gazi lotësjelës, mor gazi dikur met si mjetë edhe i pranushëm, çka shifnim ne, sulme që ishën gati dhe vdekje prurësë ndaj njerëzve dhe ndaj pushtetarëve. Dhe çfarë ndodhi më pas? Kur erdhi zoti Haradinaj në krye qeverisë, kaloi ai. Demarkacionet e bëri një aneks, një improvizim momental, edhe kaloi. Unë mendoj që problemin themelor në këtë vend në 10 vitet e fundit i kemi, që pikërisht këta politikaj, edhe se zoti Haradinaj, edhe se zoti Kurti, temat e interesit nacional kanë provu t'i bëjnë temat politikës ditore për garë politikën ndaj njëri tjetrit. Dhe nuk ishtë dashtë as demarkacioni, as asociacioni, as taksa, të jetë betejë politike mes partive politike në Kosovë. Beteja jonë politike duhet jetë me Serbinë për këtë temë. Këto çështje duhet ndërtojmë një konsenzus të plot, por tash çfarë situatë kemi? Ne kemi Albin Kurtin i cili fokusin kryesor e ka çështë ta mbrojë kryeministrin Kurti nga Albin Kurti i djeshëm dhe nga Albin Kurti i nesërmën që mund të jetë. Tani, them drejtën, unë personalisht menoj metamorfoza që ka psu zoti Kurti. Domethënë kjo është një person tjetër tashmë. Do ky s'ka të bëjë asgjë me komplet narrativën që ka ndërtuar për 20 vjet Kosovë. Ky është dikush tjetër. Ky nuk është ai person i narrativave që i ka ndërtuar. Por megjithatë, ndrrimet e tij janë të mira për Kosovën. Që ky ndrrim që po e bën tash është i mirë për Kosovën. Po aty ku kam frikën unë që ky edhe nesër mund të ndrojë. Domethënë ky sot ndron dhe duket që është mirë për Kosovën sepse po tregohet pak lojal ndaj miqve tanë ndërkombëtar, por unë i friksohem këtij sepse ky nesër prapë mund ndrojë. Sepse ky person gjithçka mund të ketë, vetëm konsistencë jo, vetëm çndrueshmëri jo. Ky person është sikur virusi që bën mutacion brenda 24 ore. Prandaj si tillë, a mundemi ne të gjejmë gjuhë përbashkët për të bërë bashkë? Po sigurisht që po. Po s'mund gjesh gjuhë përbashkë me dikon që thot mëngjes, të lutem hajde ulemi bashk, kur pas dite bën video ku fyn dhe shantazhon çdo lider të opozitës. Dhe sidomos LDK-n. Me pa arsye. Regjizori i saj është Albin Kurti. Kreatori i saj është Albin Kurti. Domthon krejt thirrja për është hipokrizi. Është hipokrizi e tij që veç ai din ta bëj me njerëzit cilët fatkeqësisht çorrazi dhe i besojnë atij. Unë mendoj që është koha kur qeveria ka një legitimitet madh popullor, ka votë popullore të mjaftueshme, që të merr vendime edhe në Kuvendin e Kosovës. Nëse nuk i pëlqen marrëveshjet që kanë ndodhur kalunën, mund t'i sjellë dhe t'i rrëzoj ato. Nëse i sjell ato, do ta ketë mbështetjen tonë për interes të vendit, siç ka thënë ai vazhdimisht, por nga ana tjetër,
ne kërkojmë që ai në balë të përgjithësive është ai dhe ai të kry punë për Kosovën. Unë nuk e pash asnjë deklaratë vetëm të tij pas deklaratës së presidentes në Maltëzi që çështja e demarkacionit është mbyllur, është çështje mbyllur. E para nuk e kuptova vizitën e presidentës tonë në një qeveri, vizitën e një kryeministri i cili është në largim, është në detyrë, pritet në rrotë, dhe i cili unë mendoj që i ka sjellë me malizim me marrëveshjen që e bëri me kishën ortodokse serbe. Dhe shkon presidentja jonë e vlerëson atë dhe bashkëpunimin me te dhe thotë çështja e demarkacionit është e mbyllur. Po si është e mbyllur? A nuk ka qenë po aja bashkë me këtë Albin Kurtin që kanë organizuar protesta në Kosovë dhe kanë votuar kundër saj, ndërkohë që kur kanë ndru rrethanat, po s'kan ndru asgjë terren, është mbylla e tem. Çysh është mbylla e tem? Pse për Albin Kurtin është mbylla e tem? Pse për zotin Haradinaj tash nuk e flet për është mbylla e tem? Se nështë Kosova përpara ka tema të tjera më të nxehta se demarkacioni, tash me asociacionin që ndërkombëtarët vazhdimisht po bojnë presion. Mos harroni, sekretari amerikan i shtetit ka ardhur për demarkacionin në Kosovë. Joe Biden ka qenë zëvendës president atëherë për demarkacionin në Kosovë. Dhe nuk i kanë dëgjuar këta, as Albini, as Ramushi, as të tjerë. Dhe sot thot hajde ne bëmi bashkë. Mortia çashkallaj ki kalu gjërat ata, do ti gjithçka pas ke pas vetëm për pushtet dhe vetëm për pushtet. Po ndoshta kjo është më pranueshme. Sot Selmana i pushteti siç po thoni ju mund të ndryshojë edhe çastit në interes të vendit. Po kjo është tragjedia unë mendoj në Kosovë që këta njerëz gjithçka bëjnë për pushtet. Gjithçka bëjnë për pushtet. Mos harrojmë e përmenëm demarkacionin, e përmenëm taksën, e përmenëm asociacionin që ja kanë vënë zjarrin Kosovës, po ne veç 9 muaj kemi pas një qeveri e cila e ka heq taksën, edhe ka shku në Washington dhe ka arrit një marrëveshje politike të rëndësishme për Kosovën. Kjo është çasti që unë mendoj partitë politike dhe qeveritë e Kosovës duhet ta kenë. Partneriteti i ngushtë me SBA-t, partneriteti i ngushtë për përsërisje politik me SBA dhe aleatë të tjerë. Aleatë të tjerë unë mendoj që vinë pas SBA-ve, vetëm raporti i ngushtë me ta dhe duke qenë ne konsistent, Kosova mund të arrijë rezultate siç ka arrit 20 vjet e fundit në secilin proces politik të rëndësishëm me Serbinë që ka pas. Duke pas parasysh përvojën tuaj edhe në kabinetin qeveritar, në qeverinë e kaluar, a mundësh me tregu ose me elaboru pak Bashkimi Evropian që një kohë gjatë është duke u munduar me gjetë një zgjidhje mes dy shteteve, edhe Kosovës edhe Serbisë, por tash e kemi përfshirjen më të madhe të amerikanëve me emisarë të deleguar ekstra për çështjen e Ballkanit, po ashtu janë shtuar edhe gjermanët, francezët edhe italianët. Nëse e shohim nga spektri më i gjerë, a mendoni që momentumi si presidenti Joe Biden, që është edhe një mjek i Kosovës, është momenti i fundit që ne si vend i hapim syt dhe të përfundojmë një herë një marrëveshje me Serbinë? Mendoj që momentumi politik dhe rrethanat ndërkombëtare që po kalojnë bota sot janë ideale për Kosovën që ne ta mbyllim këtë çështje. Por problemi është që gjimnastika politike pa kuptim të zotit Kurti na ka prunë në një situatë që ne nuk po flasim për një zgjidhje përfundimtare, ne po flasim për një zgjidhje të ndërmjetme tashmë. Përkundër që ekzistojnë rrethanat ideale për Kosovën dhe për Serbinë, besoj, sepse kemi dy qeveri me legitimitet të madh popullor. Nga ana tjetër kemi luftën ose them një pozicionim shumë të keq në skenën ndërkombëtare të Rusisë. Unë mendoj që është momenti ideal që ne t'i japim epilog kësaj situate, por unë mendoj që çësia dhe rruga që ka zgjedhur zoti Kurti me eksperimentet e tija të pakuptimta dhe fëminore në situatat e caktuara, na ka sjellë situatë ku neve na është ofruar një zgjidhje ndërmjetme që nuk është zgjidhje përfundimtare. Dhe kjo për LDK-n është shqetësimi kryesor. Nuk po flasim a është ky plan i mirë apo i keq, por ky plan nuk është përfundimtar. Ky plan nuk është për zgjidhjen përfundimtare të Kosovës. Ky s'flet për njohje. Ky s'flet për obligimet përfundimtare që ne do duhet të kishim ndaj njëra tjetër si subjekte të ndryshme ndërkombëtare në skenën ndërkombëtare. Kjo është një zgjidhje e përkohshme ose mbyllje një epizodi dhe hapje një epizodi tjetër, e cili epizod nuk e kemi pa dhe nuk e dim dhe nuk mund ta dim se si mund të jetë. A mund të jetë një epizod ndoshta më i keq? Ekziston mundësia. Pa mund të jetë epizod dhe më i mirë, mund të ekzistojë edhe jo. Po unë mendoj që sjellja, mënyra se si zoti Kurti është sjellë dhe qeveria Kurti është sjellë ndaj procesit të dialogut, mendoj që na ka sjellë në këtë situatë. Ta them edhe një element, se harrova. Në këtë kohë kur ne po flasim, kur SBA-t kanë një involvim të madh në Kosovë, por normalisht nuk është Kosova çështje prioritare për SBA-t për shkak të problemeve të mëdha që ka sot në përbot. Ambasada e Kosovës dhe para 2-3 muaj, ambasada e Kosovës në SBA
ka qenë vetëm me 2 diplomat. Ndërkohë që kemi një ofanziv të madhe politike dhe diplomatike të Serbisë, ku është ambasada atyre është me 10 diplomat, dhe duke mos i mjaftuar ata kanë angazhuar dhe kompani lobuse që gjejnë njerëz dhe mbështetës në SBA. Ne kemi injoru totalisht këtë mundësi, këtë potencial, dhe ne kemi lanë ambasadën tonë si mos më keq në funksionalitetin e saj, madje edhe patë edhe letrën e ambasadorit ankesat e tij, dhe ndërkohë që Serbia ka një ofanziv të madhe politike dhe diplomatike atje. Në fakt, kjo tregon për çoroditjen edhe të diplomacisë tonë dhe për qasjen e papërgjeshme që qeveria jonë e ka karshi këti proces. Jo nuk po e them që nëse do t'i kishim një shumë diplomat atje, do t'arrinim që dikonim e më shumë të SBA-t, sepse unë SBA-t po i shoh si vend alat strategjikisht tona, por marrëdhëniet me SBA-t nuk duhet marrim ne si të mirëqena edhe nëse ato nuk ushqen. Unë menoj që raporti ynë me SBA-t do t'jenë të tilla që do t'ushqen në vazhdimsi, në mënyrë që ato të mbeten të ngurta, të sinqerta, të hapuna dhe normalisht edhe produktive. Po them përsëri, rrethanat janë ideale që Kosova dhe Serbia ta mbyllin këtë proces, por duke e pa unë kryeministrin Kurti dhe mosbesimin që unë e kam ndaj këtij personi dhe rolit të tij në këtë proceset historike për Kosovën, unë po dyshoj që do të futemi në një labirint të radhës, e të cilën më pas qeveri tjera do të kenë të lashe që dalin nga jo. Në fundit, zoti Selmanaj, e zëmë që Kurti po e rëzon vetën, se kanë thënë edhe partitë opozitare që nuk do të bashkëpunojnë që të arzojnë qeverin Kurti, për shkak ndoshta edhe të situatës që deri tash ishim duke folur për dialogun Kosovë-Serbi. LDK-ja është e gatshme? LDK-ja po punon çdo ditë që të rikthehet në vendin e saj meritor. Unë menoj që vendi i saj meritor është të jetë në balë të gjithë proceseve politike në Kosovë, siç ka qenë. Asnjë proces i madh në Kosovë, as konceptimi i pavarësisë, as emancipimi politik i kësaj shoqënie, as çlirimi i Kosovës, as shpallja e pavarësisë, as konsolidimi i shtetit të Kosovës, në asnjë proces të rëndësishëm nuk është bërë pa LDK-n. LDK-ja ka qenë prisje, LDK-ja ka qenë, mos me thënë, në shumicën e rasteve dhe krijuese vetë atyre politikave, dhe unë menoj që LDK-ja po punon natyrshëm që të kthehet në naturalitetin e saj dhe në vendin e natyrshëm që e ka. Ne nuk është që po punojmë siç ka paranoja kryeministri mbi baza ditore, thotë që do të mërzojnë, ju punoni për me mërzhu, ju folni kështu me ndërkombëtarët, them që këto janë paranoja të tij, paranoja personale të tij. Ne ishim sfundmi një vizitë në Amerikë dhe pa lëvizjen vetëvendosje atje, nuk i di kanë probleme me viza këta se si duket as nuk i lanë as shkojnë vizitë atje. Dhe në asnjë rrethanë të vetëm dhe në asnjë takim të vetëm, një fjalë të keqe s'kemi mund ta themi për Kosovën. Përkundrazi, kultura jonë politike është ne mund të bëjmë garën tonë politike me njëri tjetrin këtu. Por para tjerëve, Kosova është mbi të gjitha. Ky është vendi jonë, me të mirat e këqijat e saj, dhe ne e mbrojmë secilin person, cilin edhe na sulmojnë tjerët. Por normalisht që ne si parti politike nuk mund ta luajmë rolin e as të psikologut, që t'ja heqim dikuj paranojat e tij, e që si duket, a i ka këto me të lindur, nuk i ka që janë këto të reja këto sfund. Zoti Selmanaj, faleminderit shumë që keni ndoa kohën me qenë sonte në A23. Faleminderit për mundësinë, ishte kënaqësi. Ndërkohë me aksion simbolik në objektin e qeverisë, Partia Social-Demokrate ka kritikuar ekzekutivin në 2 vjetorin e saj. Sipas PSD-s, për 2 vjet qeverisje, qeveria Kurti nuk ka bërë asnjë punë. Por ndryshe nga PSD-ja, asnjë parti opozitare që i ka numrat në kuvendin e Kosovës nuk ka folur gjatë ditës për 2 vjetorin e qeverisë. Nuk e ka asnjë ulse në kuvend, por rolin e saj opozitar Partia Social-Demokrate e ka shfaqur edhe këtë të martë në 2 vjetorin e qeverisë Kurti 2. Duke zhvilluar një aksion simbolik te objekti i ekzekutivit, PSD-ja dhe aktivistët e saj, ndryshe nga partitë opozitare, kritikuan për mospunë qeverinë e udhëhequr nga Albin Kurti gjatë këtyre 2 vjetëve. Këta kanë thonë që kena me rregullu shëndetësinë edhe s'ka me pas më mungesë të barnave. Kanë thonë që kena me bo sigurimet shëndetësore. Gjendja është veç ma keq. Nuk ja kanë bo vi. Këta kanë thonë që kanë me 5 fishu numrin e inspektorave të punës. Është një inspektor ma pak. Sipas Hysenit, qeveria nuk e ka një program transformues, ashtu sikur se e kishte premtuar.
këta kanë heqë dorë prej kauzave, ato me cilat janë identifiku si lëvizje për para se me u afru të pushtetit. Çka po du me thonë, është që edhe si kur t'ish zbatu programi qeveritar në përpikmëri, nuk ish bo nomi. Se dhe ashtu nuk ka qena e gjohë e modhe. Problemi është që këta as nuk kanë fillu. Do me thonë, nuk ja kanë bo as vi. PSD-ja vazhdimisht edhe gjatë vitit të kaluar kritikat ndaj qeverisë ka shfaqur përmes aksioneve të ndryshme, kryesisht para objektit të ekzekutivit. Por për 2 vjetorin e kësaj qeverie, gjatë ditës nuk u tha pothuajse asnjë fjalë nga partitë opozitare, LDK, PDK e AK. Qëndrojmë ende tek tema e asociacionit të komunave me shumicë serbe. Nesër do të mbahet një marsh protestues nga studentët e universiteteve të Kosovës. Me mua në studio është Alb Lala, nënkryetare e Parlamentit Studentor, si dhe Getuar Sylla, koordinatori i SKV-s. Mirë se erdhët, faleminderit për kohën. Faleminderit për ftesën. Nesër në ora 16 është bërë, do të thonë, thirrja për me u bë një marsh protestues kundër asociacionit të komunave me shumicë serbe. Pse? Po, Parlamenti Studentor fillimisht është organi kryesor i cili përfaqëson studentët e Universitetit të Prishtinës, këtë thot edhe statuti i universitetit, edhe përbërja e këtij parlamenti legjitimohet çdo 2 vite pra organizohen zgjedhje studentore. Aktualisht pjesë e përbërjes Parlamentit Studentor, domethënë shumicës, është organizata Studim Kritik Veprim dhe Reforma. Edhe bashkarisht jemi dakorduar që me 15 shkurt, domethënë nesër, me fillim nga ora 16 ta organizojmë një marsh pasor. Pra e kemi titulluar si marsh, jo protest, sepse nuk po protestojmë kundër askujt, as kundër qeverisë, as kundër partive tjera politike, po studentët janë iniciues të këtij marshi për të kundërshtuar një marrëveshje apo një të keqe siç është Asociacioni i Komunave Serbe, për të cilën ne besojmë se nuk është një marrëveshje apo një gjë e cila i avancon të drejtat e komuniteteve pakicë, në këtë rast e komunitetit serb, por ka për qëllim defunksionalizimin e shtetit të Kosovës dhe prandaj e kemi organizuar marshin që do të mbahet nesër. Përveç studentëve, a keni marrë ndoshta ndonjë përkrahje edhe nga organizatat tjera qeveritare në vend, ose a do t'ju bashkohet nesër me juve në marsh dikush tjetër, ndonjë deputet ndoshta, ose ndonjë përfaqësues i qeverisë edhe? Ne si Parlament Studentor, fillimisht e kemi bërë një mbledhje virtuale me parlamentet studentore të universiteteve të tjera publike në Kosovë, ku kemi biseduar rreth organizimit dhe i kemi thirrur që të na bashkohen në marshin e nesër. Përveç parlamenteve studentore të universiteteve të tjera publike në Kosovë, i kemi thirrur edhe shoqatat të ndryshme, shoqëri civile, institucione të ndryshme, parti politike dhe ato të cilat i takojnë pakicave, e kështu me radhë. Për disa për tyre kemi marrur përgjigje pozitive, disa për tyre nuk kanë kthyer përgjigje konkrete, mirë po presim që të ketë një pjesëmarrje sa më masive dhe sa më të kënaqshme. Nëse mundem me e shtu këtu. Me 2 shkurt e kemi publiku, do më thonë zyrtaresht që thirrjen që eventu do të bëhet, do më thonë me 15 shkurt, edhe me njerë pas sa ditëve i kemi ftuar këto që i përmendje Alba, përfshirë edhe menaxhmentin në Universitetit të Prishtinës, Senatin, po edhe organizatën e veteranëve të luftës. Përgjigje konkrete kemi pranuar nga shoqata e familjarëve e heronjve të dëshmorëve të kombit, të cilët do të jenë pjesë e marshit nesër, por edhe organizata thirrjet e nënave, të cilat po ashtu do të na bashkohen në marshin i cili fillon nga ora 16 pranë bibliotekës kombëtare. Sa e kam parë në njoftimet që ju i keni bërë në rrjetin social Facebook, aty shkruan që do të ketë nisje të autobusëve nga qytetet e tjera. Kjo organizim është bërë me mjete vetanake apo? Deri tash kemi siguruar, do të thonë, transport falas prej 9 komunave. Derisa ne po bisedojmë këtu, ka aktivistë të tjerë cilët janë duke u munduar që të sigurojnë transport edhe prej komunave të tjera, të cilat nuk i kemi arritur deri tash. Deri tash janë vetëm 9 komuna, po presim që kjo listë të përditësohet deri nesër, dhe posa ta kemi listën finale, atëherë në faqen zyrtare të Parlamentit Studentor do të publikohen edhe emrat e gjithë donatorëve të cilët e kanë mundësuar këtë gjë. Çka ju bindi konkretisht që me u bë ky marsh? Ndoshta është edhe koha kur zoti Kurti është duke biseduar, është duke takuar me ndërkombëtarët dhe ndërkombëtarët janë ata që vazhdimisht po bëjnë presionin për zbatimin e marrëveshjes. Tashmë të nënshkruar të asociacionit me komunë shumicë serbe. Cili do mundeni me u përgjigj, është po mendoj debat?
Pa merak. Ne besojmë dhe fuqishëm se mobilizimi e organizimi studentëve në gjitha kohrat, si në historikun tonë, si popull, ku studentë të shumët kanë marshuar e kanë protestuar për çështje të ndryshme kombëtare, ky mobilizim është gjithmonë e përherë i domosdoshëm për të çuar përpara kauza të rëndësishme për vendin tonë. Ne kemi parë tensionin dhe presionin e shtuar gjatë këtyre kohëve, mirë po kjo vetëm se ndoshta e ka përshpejtuar reagimin tonë, mirë po qëndrimi jonë gjithnjë do të jetë kundër kësaj marrëveshje famkeqe e cila cënon integritetin dhe sovranitetin e shtetit tonë dhe sjell destabilitet dhe cënon paqen në vend e në rajon. Përveç këtyre që i përmendte Alba, domethënë kjo marrëveshje është nënshkruar në vitin 2013, ndërkaq 2 vite më vonë dy shtetet janë dakorduar edhe mbi parimet për themelimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe. Çështja tash është më aktuale dhe presioni ndërkombëtar është rritur, por ne konsiderojmë se është një marrëveshje e dëmshme, sepse në kodër të 33 marrëveshjeve të cilat nuk e kanë kaluar testin e gjykatës kushtetuese, e cila në vitin 2015 ka gjetur se 23 nene do nuk janë në harmoni me aktin më të lartë juridik të shtetit, ka edhe marrëveshje të tjera. Për shembull është edhe marrëveshja e njohjes reciproke të diplomave universitare mes dy vendeve, e cila është nënshkruar por që nuk zbatohet nga Serbia. E ne e dim që ka një numër të konsiderueshëm të studentëve nga Lugina, të cilët studiojnë në Universitetin e Prishtinës dhe universitetet e tjera publike në Kosovë, e që diplomat e tyre nuk njihen pastaj në shtetin serb ku ata edhe jetojnë. Pra, pse të mos flasim për marrëveshje të tilla të cilat ndikojnë drejt për drejt në jetën e të rinjve, por për një marrëveshje që e rrezikon integritetin dhe sovranitetin e shtetit tonë. 15 shkurt, 2 ditë para pavarësisë së Kosovës. A është ndoshta e qëllimshme kjo datë, apo thjesht kanë qenë koha që është dashur juve të organizoheni për marshin e nesërm? Nuk janë vetëm këto arsyet. Arsyeja kryesore mund të themi që është 15 shkurt është vendosur për arsye se shënon 53 vjetorin e themelimit të Universitetit të Prishtinës. Dim që Universiteti i Prishtinës për periudhën të cilën ai ka funksionuar rreth gjysmë shekulli, gjithmonë ka shërbyer si vend i rezistencës e tempullit dijes. Kjo është njëra ndër arsyet kryesore për të cilën ne kemi vendosur që ky marsh të bëhet me këtë datë. Me atë sa ju jeni takuar me studentë të tjerë dhe keni komunikuar, sa janë të informuar mirë ndoshta studentët për marrëveshjen e asociacionit dhe nëse i njëjti bëhet në frymë të kushtetuesës, a do t'jeni përsëri kundër? Po, pa tjetër se po e nis nga pyetja e fundit, ne jemi të bindur që kjo çështje nuk përfundon nesër më 15 shkurt, edhe thirrja jonë është edhe pas 15 shkurtit, çfarë do marshi ose proteste që organizohet me të njëjtin mesazh, pra kundër asociacionit, studentët duhet i bashkohen asaj, pavarësisht nga kush bëhet thirrja. Dhe besojmë që asociacioni me një etnik nuk është i nevojshëm në Republikën e Kosovës dhe nuk është në përputhshmëri me kushtetutën tonë e cila e thotë që Kosova është një shtet multietnik. Okej, mendova që po përgjigjeni edhe për pjesën... Ndërka saj përket pyetjes së parë, më fal, te çështja e njohurisë të studentëve për marrëveshjen e asociacionit. Sa është e rëndësishme se do të medita arsyeën edhe ne jemi munduar që edhe në përmbajtjen e eventit të cilin e kemi krijuar në rrjetet sociale, ta shpjegojmë shumë mirë arsyeën sepse po protestojmë. Këtë kemi bërë edhe në fushatën në terren kur kemi takuar me studentë, po edhe përmes platformave të tjera të rrjeteve sociale dhe po besojmë që një pjesë e konsiderueshme studentëve kanë qenë të njoftuar, ndërkaq edhe pjesa tjetër kanë mundur ta shfrytëzojnë këtë fushat të parlamentit studentor që të njoftohen edhe më mirë për marrëveshjen e asociacionit. Ta mendoni që nesër do të ketë një numër të konsiderueshëm të studentëve dhe pjesëmarrësve të tjerë qytetarë, ndoshta edhe qytetarë në marshin e juaj, dhe ju thatë që është paqësor. Por nëse eskalon? Nesërish i qëndrojmë faktit se nesër pritet të jetë një marsh paqësor. Ne në bazë të organizimit dhe pjesëmarrjes në terren kemi marrë një feedback të quajmë të mirë si nga studentët ashtu edhe nga pjesa tjetër e qytetarëve, pra kategoritë të ndryshme të shoqërisë. Ne presim që ky marsh të jetë sa më masiv dhe shfrytëzoj rastin të ftoj të gjithë qytetarët e Republikës së Kosovës që nesër të na bashkohen në marshin kundër asociacionit prej orës 16 nga Biblioteka Kombëtare deri tek Teatri Kombëtar. Nëse nuk keni diçka tjetër, me që edhe ora shkoi.
Unë vetëm po i bashkangjitëm thirrjes së fundit që edhe Alba, që secili qytetar pa dallim bindjeve të politike, po edhe pa dallim etnie, sepse në Kosovë përveç shqiptarëve e serbëve jetojnë edhe etni të tjera, ti bashkohen mashtit pasor të organizuar nga Parlamenti Studentor, jo vetëm nesër më 15 shkurt, por kurdo e nga kushdo që organizohet edhe në të ardhmen. Ketuar edhe Alba, faleminderit shumë për prezencën e juaj në këto orë të vona në studion. Faleminderit shumë për mundësinë. Ndërkohë shikues të nderuar, ashtu siç e kam paralajmëruar edhe në fillim të këtij edicioni, në vazhdim mund të ndiqni një intervistë ekskluzive të realizuar nga kryeredaktori Lart Hoxha me ish kolonelin e forcave ajrore të Amerikës, Jeff Fisher. Mund ta ndiqni në vazhdim. Sonte bashkëbisedojmë me ish kolonelin e forcave ajrore amerikane, zotrin Jeffrey Fisher. Colonel Fisher, I believe you can hear me. I believe we can start the conversation. Yes, I can hear you. It's good to see you. Thank you very much. So I'd like to start the interview by just telling us what's your connection with Kosovo, and do you still keep track of political and security situation in our country? Yeah, so I'm starting my video right now. You should be able to see me. Hopefully that's working for you. And I've got a pretty long history with Kosovo. In 1999, I was part of the air campaign that flew in combat. I flew EA-6Bs over the area. And then later on in life, between 2016 and 2018, I actually joined the U.S. Embassy and served as the senior defense attaché assigned there for 2 years. And I enjoyed my time and made a lot of friends. And I hold Kosovo very dear to my heart. And we witnessed that in December last year, local Serbs actually set up roadblocks protesting against Kosovo governments. And there have even been media speculations that members of Wagner Group have been present in north of Kosovo. Is there any proof of Russian meddling in the whole situation in the north? Well, I don't have access to classified information anymore because I'm now just a civilian. Yes. But I will tell you that the North has long had problems, right? And it is I won't say it's lawless, but it has very limited rule of law. It is a breeding ground where you could expect it to find Wagner, and it's also got some other unsavory characters up there that have always been a challenge for Kosovo, and it's unfortunate. And as you are aware, there have been mass resignations of Serb officials, and there's a security vacuum and an institutional vacuum. Actually, as a security vacuum, it was qualified by none other than Derek Chalet from the State Department. The elections there are due to be held in April 23rd. Is there any potential for escalation or an involvement of a third party? I think there is. It's Kosovo, and I love Kosovo, so I don't say it in a mean way. It's just when elections come around, there's some nefarious actors who will take advantage of an election or a situation where there's increased tension in the country, such as an election. Kosovo kind of lives in its steady state, if you will, is a situation of crisis, right? It goes from crisis to crisis to crisis to crisis, and it's unfortunate. When I served there, we went from the wall in Mitrovica to the very unfortunate assassination of Oliver Ivanovic. And ever since I followed Kosovo, there's always something that it's one crisis to the other. Right now, you went from a crisis of license plates to a crisis of Serb municipalities, the Association of Serb Municipalities. So. I would love to see Kosovo have a slower pace, a little bit more methodical ability of a steady state, but Kosovo is what Kosovo is. And according to statements by U.S. officials, including the assessment that they made regarding the security situation in the north, would you say U.S. is treating Kosovo as or north of Kosovo in particular, would you say they're treating it as a political issue or as a security issue or maybe even a potential threat? Yeah, I think that northern Kosovo is both, right? It's not necessarily political or security. It's both, it's a challenge. The north of Kosovo was a challenge for my ambassador, the following ambassador, and the current ambassador. And it's not just the United States. The West wants to see, and when I say West, I mean the nations of NATO and
they want to see Kosovo stand on its own 2 feet. It's been about 15 years since Kosovo has become a country, almost 25 years since Kosovo had its independence in 1999. And, at some point, Kosovo is going to have to prove to stand on its own 2 feet. And it's getting there, right? It's slowly moving forward. You just have some really bad actors. And by that, I mean folks in Belgrade and perhaps even Moscow that continually want to see Kosovo fail. They want to try and tear NATO apart. They use Kosovo as a catalyst to make that happen. And they use the Kosovo-Serbia issue almost as a playground, if you will, for just nefarious activities. And Mr. Cholet, the counselor of the State Department, he stated on the record that the situation is critical and that the need to focus on dialogue is urgent, the need to return to the negotiating table. What would you say are the consequences if there is a deadlock in dialogue between Kosovo and Serbia, if status quo persists? Well, it's a great question, Lord. And the problem is it's been the status quo for such a long time. It's almost hard to define crisis and urgency in Kosovo, right? And the thing that actually does worry me is the most recent escalation by Vučić in Serbia was pushing forces farther south than he'd ever pushed them before and taking a far more aggressive stance towards Kosovo than had happened in the past. And now that's become the new threshold, right? That's the new middle ground. So, if the desire is to gain attention in Belgrade or get attention and create crisis and urgency, what's the next few steps? I mean, at some point, the boy that cries wolf cries way too many times, and then something really bad happens. And I do worry about that, right? Because Kosovo it's been a tinderbox for a very long time that has done a great job at not letting a match get lit and turn into a giant fireball. But at some point, someone's really going to want to light a match, and I'm fearful of that. And lately, there have been open disagreements between U.S. officials and Kosovo government regarding the establishment of Association of Serb majority municipalities in Kosovo. The requests from U.S. have been quite specific. Would you say there are still requests, strong suggestions, ultimatums? How serious is U.S. in its requests towards Kosovo government? Yeah, this is a hard one for me, right? Because my dear friends in Kosovo and I often disagree about this one, and we see things differently, and that's okay, right? That's democracy. I look at it this way, right? I believe that a minority group in any country has the rights to, in some form or fashion, to make sure that their voice is heard. And I tell you this in the month of February, where in the United States, it's Black History Month. This is just one way in the United States that we actually promote our diversity and we promote minorities. I often find it interesting that when I tell my Kosovo friends that in the United States, we actually have laws on the books that help women and minorities take advantage of or get preferential treatment for educational opportunities or for job opportunities, that we truly embrace the idea of promoting our minorities. So I see things a little bit differently than my Kosovo friends, and we can all agree to disagree sometimes. But I will say this, and this is the last point that I will make on the issue, is many of my Kosovo friends look at America and they said, your country's great. It is unbelievably powerful. It is the land of opportunity. I love America. I said, well, if you love America, right, you have to love all of America. You don't get to pick and choose. And the part of America that I someday hope does happen in Kosovo is that you can truly embrace your minorities a little bit more like the United States does, that you embrace their diversity, because this is part of our engine, right? We have tons of minorities that work and operate and make things happen in the United States, and that's part of what makes us so powerful. And although Prime Minister Kurti did list a few conditions under which he would be able to reconsider his stance toward this association, do you think that there would be any consequences for him or Kosovo government if the opposition of it continues, if it persists?
Yeah, well, I don't want to speculate too much on what the United States would do, because I think that that's inappropriate. But I will say this, and I always say this: U.S. and Kosovo are good friends, right? And our friendship is cemented in 1999, and I truly hope that friendship lasts. It is a cradle of democracy in the Balkans, and it is something that we should all be very proud of. And have you noticed any changes regarding U.S. approach after the introduction of so-called EU plan for Kosovo-Serbia dialogue based on a French-German proposal? I haven't seen a change on that, but I love to talk about EU integration and NATO integration for Kosovo. It's one of my most favorite subjects, so I love the question. Since we are talking about, we're close to marking 1 year since the Russian invasion in Ukraine, and we have also witnessed tensions not only in northern of Kosovo, which we spoke about, but there have been tensions in Montenegro as well, and the situation in Bosnia is not much better. Is the entire Western Balkans treated as a potential security threat, as a potential crisis zone? And do you see any threat of escalation? I don't see any immediate threat, but I will say that the Balkans, as I said earlier, is a location that I think Vladimir Putin looks at it as a place that he can incite rhetoric, violence, activity. And he does that for a couple of reasons. It's just like what he does in Transnistria or Nagorno-Karabakh or in South Ossetia and Abkhazia, right? He loves these places, and he loves to create drama along with Belarus, where there's some escalatory rhetoric. And he does that, partly because he wants to tear apart NATO, and he wants to get NATO and the West to take their eyes off of Ukraine. I am hopeful that someday he stops doing this, but I am not optimistic. So you said twice already that Putin will try to tear apart NATO. Kosovo Prime Minister Albin Kurti stated that this year one of his priorities in foreign policy will be application for membership into Partnership for Peace. Would you say that that is one of the reasons why U.S. is in a hurry, so to say, in a diplomatic offensive, to have a deal with Serbia on the table before they continue supporting this initiative? I think they're two separate issues. I think the United States is right to try and accelerate. I think a lot of people would love to see Kosovo accelerate its moves towards what we in the West would consider a little bit more normalcy. But the NATO thing to me is very interesting, right? I have many NATO or Kosovo friends that tell me they want to be in NATO. They want to be in NATO yesterday, and they protest. And my first question to them is always, well, what have you done to get into NATO today? And they kind of look at me with confused eyes, and I give them an example. And this is something that I hope that your listeners truly take to heart, because I mean it from my heart. And that is 46 Slovaks, military members, were killed while they were assigned to the KFOR mission as their plane flew back to Slovakia and it crashed. On the 19th of January, this past year, there was a memorial held, and those 46 soldiers who have moms, dads, brothers, sisters, and potentially children, what did Kosovo do to remember them? Was there a candlelight visual at the memorial in City Park for them? Did anyone in Kosovo pick up a pen and paper and write a letter to the family members? Slovakia recognizing Kosovo is a step towards NATO membership, right? Because you have to get Slovakia to agree. Yeah. And Slovakia doesn't recognize Kosovo yet. So take small steps. Don't try and eat the whole elephant right away. Do what you can to make Slovakian citizens think that Kosovo is worthy of NATO membership. Because if the people of Slovakia believe in Kosovo, they will push their politicians, because that issue will be bigger to them than the minority issues that Slovakia hangs its hand on. So I encourage and I make a charge to Kosovars: do what you can to remember Slovakia every day. Write letters, do a candlelight visual, go clean the memorial. There's many opportunities. And if we talk about the situation in the region, having in mind always the war in Ukraine,
Would you say that the international community will be able to steer Western Balkans towards EU integration, having in mind that Serbia is not only closely tied with Russia, but it specifically refuses to impose sanctions on Russia, and it has, in one way or the other, it has been involved in the destabilization of neighboring countries? Yeah, I understand your question. I would look at it from a different perspective, right? I'd take the lens and I'd look at it in a different way. Okay. Kosovo looks at Serbia as the threat, and to be fair, that there's valid reasons for that, right? But I think if there's any way that Kosovars could shelve the issue of Serbia and not worry about it as a threat so much, Serbia has its own challenges, right? And as much as Kosovo looks at Serbia as a challenge, Serbia is now surrounded by NATO, right? I mean, now that you have North Macedonia joining NATO, Serbia is an island, right, in a NATO ocean, and they're alone. And if you were to watch how Russia is underperforming in Ukraine, if that was the wagon you hitched your horse to, you're probably a little concerned. You might not openly show it, because your people are, your people are still going to vote for you. You're a politician. You still want to be in office. But I don't think that the Serbian people are all that blind. I think that they see that, the 30 days into Kyiv by Russia was a miserable failure. They withdrew, and now they're attacking from the west, and that's not going very well. It's basically trench warfare, marred down in the Donbass and in Bakhmut. For being supposedly one of the most powerful militaries in the world, they are underperforming by a massive amount. So Serbia has its own issues, its own challenges. It probably cannot expect Russia to come to its aid if it chooses to be active and do some really dumb things. I would venture to say Kosovo knows full well that NATO would come and help her, because NATO is there on the ground with boots at both Camp Film City and Bondsteel and other bases. Mr. Fisher, it's been a pleasure talking to you, and I hope some of the issues in our next conversation will have come to some sort of either agreement, either some sort of an epilogue. Thank you very much for your time, sir. Thanks. If I could have one more quick thing, sure. For your listeners, I have a wonderful thriller book out called Balkan Reprisal. It's behind me on the wall right up here. And it's available on Amazon. It talks about Kosovo, and it talks a lot about my time there, even though it's a thriller. So hopefully your folks can go out and get it and enjoy it. And it will be a pleasure, and I will be one of the readers this year. I can promise you that much. Thank you very much once more. Thanks a lot. God bless. Take care.